Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është marrë në një pyetje për rreth 90 minuta nga prokurorët belgë në lidhje me dosjen e njohur si Toyota Yaris, ku kapën 3.4 milion euro. Lideri demokrat Lulzim Basha ka deklaruar pas daljes nga prokuroria e krimeve të rënda se në dëshminë para prokurorëve belgë kanë thënë ato që ka thënë në kuvend, duke dhënë edhe më shumë informacione. Belgët mendohen se i kanë kërkuar Bashës përgjigje për tre pyetje. Pyetja e parë është: si u informua Basha për sasinë prej 3.4 milion euro? Cila ishin informacionet eksakte, si edhe kush i ka dhënë zoti Basha këto informacione. Aksioni për bllokimin e 3.4 milion eurove u finalizua më 24 qershor të vitit të kaluar, ndërsa erët me prirje të ndryshme ishin fshehur në Toyota Yaris pa targa. Lulzim Basha ka deklaruar pas daljes nga prokuroria krimeve të rënda se në dëshminë e parë prokurorëve belg ka thënë ato që ka thënë në kuvend, duke dhënë edhe më shumë informacione. Dhar sot informacione të plota për Toyota Yaris, edhe më shumë se kam dhënë në publik. Tavla mbadha duhet të ishte sot në pranga. Qeveria e Edi Ramës janë kthyer në shërbim të pastrimit të parave përmes bashkëpunimit me krimin të akumuloj sa më shumë pushtet. Synimi vetëm është grumbullimin dhe mbajtja pasurive dhe parave të krimit. Milot Baldrem është pastrim parash, pastrimi parave për vret ekonomin. Për këtë arsye Partia Demokratike ka prioritet luftën kundër pastrimit të parave. Do t'i vëmë para drejtësisë të gjitha ato që pastrojnë para krimi dhe do t'i konfiskojnë paratë e krimit. Dëshmia është edhe do mbetet në kuadër të rregullave, dhash informacione të plota mbi çështjen, duke qëndruar asaj që kanë dhënë në publik.